Alban, paske zonë prit, e? Po daje, ty po të pres, ti paske dalë që me erët, në gjesë edhe Alban, nga, është, nga ty veni i shenë që është gjamia. Sot është gjumaja parë mas asaj të shtune që ishte ka që pritur për gjithë kombin tonë. Asaj të shtune që ndau përfundimisht feudalizmin dhe bolshevizmin nga rruga që ne kemi zgjedhur për shku drejt demokracisë dhe drejt kapitalizmë. Pra da e sot erdha dhe falenderova Zotin që më në fund kjo etap i mbaroj kombi ton të i mbaroj Shqipërisë. Mm-hmm. Se sfer ndodhe qëtu në? Që ndodhe qëtu në, dhe si mosu talë me mu. Si që ndodhe qëtu në? Qëtu në pra unda historia e Shqipërisë nga feudalizmi dhe nga bolshevizmi. Qatë ndodhe më tepër? Dhe përfundimisht ky kom mori rrugën e vet. Çfarë mund ndodhi më tepër atë? Pra Shqipëria do të bëhet. Po. Dhe ti me këto sloganet që dalin rrugëve, Shqipëria do bëhet. Po Shqipëria është bomër Alban, si do bëhet Shqipëria? Shqipëria është bo, nuk e ndjen ti që është bo Shqipëria. Shife Shqipërinë me sytë e shpirtit. Vlerësoj Shqipërinë me të vërtetën e punës, edhe do ta kuptosh që është bo. Alban, Shqipëria është bo. Vetëm punoni se jeni çuna tri. Punoni dhe bol mo stop me pralla me demagogjira. Shqipëria është bo, hajt, miru pafsh. Edhe një gjo, edhe një gjo tjetër. Profeti Muhammed ka thonë që të gjithë do në bëhet gjyqi për zgjalli. Këtë mos e haroni asnjëherë. Do t'i lajmë këtë botë, Do t'na bëhet gjyqi për zgjalli.